Ministrat e financave të eurozonës, pavarësisht orëve të gjata të takimit dhe negociatave pa fund, nuk arritën të bien dakord për një marrëveshje të re ndihme për Greqinë. Ndërkohë, samiti i liderëve të gjithë vendeve të bashkimit evropian, që ishte parashikuar të zhvillohej sot, është shtyrë. Kjo sepse ministrat e financave të eurozonës do të vijojnë edhe sot për pjekjet e tyre, ndërkohë që dallimet janë aq të mëdha sa arritja e një marrëveshje gjatë samitit të bashkimit evropian ishte praktikisht e pamundur. Ajo që ra më shumë në sy në takimin e Eurogrupit, ku bën pjesë vetëm vendet antare të bashkimit evropian që përdorin monedhën e përbashkët euro, ishte ndarje në grupe, ku një pjesë ishin dakord me propozimin e Athinës, ndërsa pjesa tjetër vijon të ketë kundërshtime. Përgjithsisht, vendet jugore të Evropës me Francën në krye janë shprehur optimiste për planin e reformave dhe masave shtrënguese financiare që ka propozuar Greqia. Para takimit e Eurogrupit, presidenti francez François Hollande kishte quajtur planin serioz dhe të besueshëm. Por vendet veriore me Gjermaninë që udhëheq qëndrimin e tyre janë shprehur shumë skeptik. Vetë drejtuesi i takimit e Eurogrupit, ministri holandez i financave Jérôme Dijsselbloem, tha se ka ende paqartësi dhe divergjenca në planin e paraqitur nga Greqia. Për më tepër tani, veçanërisht pas mbajtjes së referendumit, Dijsselbloem theksoi se besimi tek qeveria greke është lëkundur ndjeshëm. Pas përfundimit të takimit, në orët e vona të natës së mbrëmshme, ministri finlandez i financave Alexander Stubb tha se tani për tani nuk ka marrëveshje për një kredit të re për Greqinë. Gjysma anëtarëve ndajnë të njëjtin mendim me ne, por ka disa që kanë mendim tjetër, ka shtuar Stubb. Greqia i paraqiti Eurogrupit një reformë radikale të skemës së pensioneve, duke rritur në mënyrë graduale dhe progresive moshën e daljes në pension e duke e barazuar atë me vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Njëkohësisht Greqia rriti tatimin mbi vlerën e shtuar dhe tatimin mbi fitimin për biznesin e madh. Tashmë Athina kërkon arritjen e një marrëveshje të re ndihme, e cila do të parashikojë një kredi prej 53 miliardë eurosh, si edhe ristrukturimin e borxhit të vjetër. Sot teksa ka lajmëruar shtyrjen e samitit të liderëve të Bashkimit Evropian, presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk ka thënë se takimi i ministrave të financave eurozonës do të vazhdoj derisa të arrijet një marrëveshje. Ministri i financave të Slovakisë, Peter Kazimir, duke folur mbi shtyrjen e samitit, tha se pa arritjen e një marrëveshje, ne nuk kemi se çfarë të rekomandojmë kryetarëve të shteteve.